Mirëmbrëma nderuar televizionistë, ju flas nga studio emisionit Opinion. Tashmë 8 marsi është njëra prej festave zyrtare të Republikës së Shqipërisë, njëkohësisht është një prej atyre festave të cilën Shqipëria e ndan me vendet e tjera të botës, është një festë ndërkombëtare prej më shumë se 100 vjetësh dhe në të vërtetë ka lindur si një festë, ka lindur si një ditë proteste, një ditë proteste për drejtat e grave nisur në Shtetet e Bashkuara, duke nisur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, më pas është bërë një festë e gjithë globit dhe synon kryesisht ose tenton të sjellë një vëmendje diskriminimin e grave ose luftën kundër diskriminimit grave, luftën për barazi gjinore të drejtat e grave. Në të vërtetë Shqipëria, ndoshta edhe nga tradita e viteve të komunizmit kur të gjitha protestat shndroheshin në festa ose kur do donte të tentonte të tregojë që gratë ishin të lumtur dhe gjithçka shkonte mirë, ka krijuar një traditë të festës të hareshme prej të protestës. Në të vërtetë kjo pikpyetje, e cila në vitet e fundit është ngritur vazhdimisht, ç'është 8 marsi, i ditë feste apo proteste, cili është niveli dhe problematika e grave në Shqipëri, pra e të drejtave të grave në Shqipëri. Këto pikpyetje shpeshherë mbeten pa përgjigje, shpeshherë mbi to debatohet. Pikrisht sot un kam përdebatuar për këtë çështje 6 të ftuar në studio, 5 janë ndërkohë, një 6 është duke mbritur për arsye të festive, me sa duket kam mbetur mbrapa, do nisur me zonjën Laila Përnaska, deputete, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Laila Përnaska, zonjën Monika Kryemadhi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonjën Kryemadhi. Zonjën Iris Luarasi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zonjën Iris. Zonjën Ajola Xoza, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Do t'ju them zonjusha dhe zonja, po s'po i bëj këto dallimet se aq më tepër sot. Zonjën Fjoralba Mishaxhi, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur Fjoralba. Pra sikurse e thash, 8 marsi mbetet një nga ato që ne konsiderojmë ditët e shënuara për gratë, në të vërtetë, cila është problematika e grave në Shqipëri? Para se të futem te kjo, po e nis me zonjën Kryemadhi. Si shpjegon zonja Kryemadhi që stili i protestës kthehet në festë në Shqipëri? S'po them pasaj për stereotipin e festës. Po, sa duket jemi popull që fli edhe na pëlqen të festojmë, domethënë. Por un kam përshtypje se nuk dilet në rrugë nga gratë në 8 mars. Po sigur. Po. Se nuk ka shkeq të jenë dhe gratë. Megjithatë, ajo që un dua të them, un kam kaluar një periudhë kam qenë fëmijë kur është festuar 8 marsi dhe më pas mbas ndryshimit të sistemit, pavarësisht ajo vazhdonte si një lloj tradite festimit 8 marsit, por ne të gjithë e dimë që dita e 8 marsit është dita kur gratë e New Yorkut u ngritën në protest për të drejtat e tyre, të Chicagos, për të drejtat e tyre, pra për drejtën e votës. Por megjithatë, pavarësisht nga kjo, gjatë 50 viteve të komunizmit, duke menduar që gruaja shqiptare asaj kohe ishte një grua që i kishte gjithë të mirat edhe gëzonte, u kthye në një formë feste, që unë mendoj që për mendimin tim në atë kohë, mamaja ime, tezet e mia kishin një kënaqësi shumë të madhe dhe mezi e prisnin 8 marsin, edhe sot të kësaj dite, janë përgatitur me javë të tëra dhe fillojnë që nga lëryrjet e flokëve, përgatitjet e festave të tyre dhe 8 marsin. Pavarësisht se për mua vetë si Monik 8 marsi është si një ditë normale e gjithë vitit, ku në fakt në çdo ditë përplasemi nga problemet nga më të ndryshmet e jetës tonë. 8 mars gjithsesi burrat janë më gentil, besoj. Po mendojnë se duan të gënjejnë gratë me një ditë në vit, domethënë që ti lën gratë rahat gjatë gjithë vitit, domethënë kam përshtypje, por që vetëm si person që në momentin që jam bër grua, po themi edhe nën, mua 8 marsi sigurisht që më ka pëlqyer kur fëmit më thon gëzuar 8 marsin, po e di shumë mirë që në një farë mënyrë është thjesht shkthyer për mendimin tim në një hipokrizi që duam të kënaqim sado pak me atë gëzuar 8 marsin, pavarësisht se ne e quajmë dhe festa e nënës, ku festa e nënës pastaj ka komplet një gjë tjetër, pra nuk është nëna, sesa po themi dita e gruas. Kështu që unë vetë personalisht si njeri nuk kam qenë asnjëherë, domethënë, ides festimit 8 marsit. A është një ditë hipokrizie, zonja Përnaska? Varet se në çfarë këndvështrimi e shikon. Po ti shikoj i hyrë zanafillës se nga erdhi 8 marsi, ashtu siç u tha, lindi si një formë proteste. Dhe që u respektua me aktivitetet ndryshme dhe u bë pjesë e disa valve kryesore, që ka dhe në botë nuk ka këtë model që kanë Shqipëri, me gra që dynden rrugëve në mënyrë masive. Është relative. Ka vende që festojnë si ne. Pikrisht, nuk ka domethënë një njësim, nuk mund bësh një njësim, sidomos midis lindjes dhe perëndimit, pavarësisht se ka lindur në botën perëndimore dhe është shfrytzuar pasaj, është institucionalizuar si një ditë për të përcjellë mesazhe të forta, edhe në formë protestash, edhe në formë konferencash, edhe në formë aktivitetesh ndërkombëtare në dobi të drejtave të grave, aq sa në një moment caktuar nga organizata e Kombeve të Bashkuara u bës një ditë ndërkombëtare
e gruas, e quajtur në formë t'il, dhe përsëri në gjykimin tim ka pasur dhe gjithmonë ka dalim midis mënyrës se si është trajtuar kjo ditë në lindje dhe në perëndim. Në ish blokun komunist, përfshi dhe Shqipërinë, në atë periudhë mori një formë shumë më tepër festive, në kuadrin... Po se s'mon ndaj kujtë protestojnë? Po jo, ishte, më shumë ishte demagogia e partisë shtetës. Që sepse, grati kishin të siguruar? Kishin siguruar, unë nuk ndajt një të mendim që gruaja i kishte të gjitha, do me thëmë, siguruara dhe festonte, për kundrazi, ishte teorikisht e çliruar nga njësër, do me thëmë, si të thuash diskriminimesh për sa i përket statusit që gruaja kishte pas para çlirimit, por gruaja e periudhës komunizmit mbante një bartë të jashtëzakonshme, shfrytëzimin, punë, shtëpi, familje me fëmijë. Edhe burrat e komunizmit njësoj se. Sidomos gruaja kishte një ngarkesë dyfisht, dhe kjo do me thënë është e pa diskutushme, aqë më tepër sa a i sistem... Kjo lidhë me shoqerin kam përshtypjen më shumë sa me sistemin politik. Jo, ishte vetë politika dhe demagogia e partisë shtetë, sepse gruas i hoqi dhe feminitetin, kjo ishte për mua fatale. E burzoj, e bëri me muskuj, e bëri me kazmë, me lopatë, me pushë, në kra, dhe kjo ishte një efektet më, do me thënë, të rënda atë sistemi. Kjo lidhë me modelin që ofronte a i sistem, Zhe Lurasi? Mungesa e protestës, e evidentimit problemeve dhe afishimi vetëm një lloj feste dhe... Në fakt, kur mora ftesën për këtë emision, po shikoja në internet që si funksiononte, do me thënë, kjo pjesa e festës është vetëm shqiptare, apo është edhe më shumë se kaq? Sepse bëhet fjalë një ditë në cilën duhet evidentohet problematika... Absolutisht, sepse ka lindur si një ditë proteste. Është ajo që ca lek më shumë, e lë gruan me shoqet, dhe shkon në restorant. Por, në momentin që e shikon, për shumë ke faqa që është Wikipedia, që është një lloj enciklopedie, aty e shikon që ka shumë vënde, që nuk është vetëm Shqipëria, ka shumë vënde që e festojnë këtë ditë. Që janë kryesisht të cilit? Këto nuk janë vënde, edhe Italia për shumë, dhe ka si një burra të japin mimoza grave në 8 marës. Edhe mendoja, dhe në Wikipedia është Italia, Rusia dhe Shqipëria, janë tre vënde të daluara që japin mimoza me rastin e 8 marsit. Edhe qokolata. Ka vënde si Portugalia apo Rumania, ku gratë mblidhen në përparti dhe në përdarka. Dhe këto janë vetëm darka vetëm për gra. Kështu që kjo me hoqi mua pak atë shijen e keqe që kisha në mendje sa herë që kujtoja 8 marsin në Shqipëri, që thoja e tmerrshme mblidhen gratë dhe kërcejnë me njëra tjetrën. Edhe kjo gjëja më zhdukur gjithmonë e keqe, sepse mendoj që është një ditë ku njerëzit duhet dalin protestojnë. Megjithatë un kam ndjenja të mikse për këtë gjë, të thënë vërtetën, në kuptimin që është vërtet një ditë ku duhet protestuar, po mendoj që kjo mund të vijë nga evidentuar problematika po nga organizatat e grave, po është edhe një ditë ku ti mund të festosh për të celebruar arritjet e grave deri tani, për arritjet që kanë pasur në fusha të ndryshme. Kurse nga pikpamja shqiptare, ti shikon ca njerëz që nuk dalin asnjë ditë të vitit dhe kjo është vetëm një ditë zyrtare që burrat i lejojnë që takohen me shoqet e tyre dhe kanë dhe një drek, ju japin dhe ca lek. Nuk i marrin telefon të thonë ku je. Nuk i shqetësojnë dhe nga kjo pikpamje ndjej një lloj kështu kompasioni edhe me këto gratë dhe them që ndoshta edhe një ditë që ato kanë marrë leje, ndoshta nuk duhet dalin dhe të protestojnë. Prandaj them që kanë ca ndjenja shumë mikse në lidhje me këtë gjë. Se ja Fico? Se kemi folur edhe për një sigur model në festave këtu, po sidomos kjo e 8 marsit ose festa tjera që duhet konceptohen si festa ku evidentohet problematika, ku njerëzit t'i thrasin arsyes, në fakt përfundojnë në festa që kanë një model. Në fakt, kam idenë që kjo ideja e festimit ose e kthimit të 8 marsit në një dasëm, kam idenë si kur është theksuar më shumë këto vitet e fundit. Se ka pasur raste që grupet saktuara grash nuk e përfillin fare këtë datë. Po, si do qoftë, pa diskutim, si që tha dhe këtu, është një keq kuptim. Ishte një televizion që i kishe një reklam, falë se këtë pjë ndërpreva, para 3-4 ditësh, që ftonte, thoshte në salën tonë, nuk e disishin nga të televizionet e vogla, ku për 300 persona thoshte bëjmë se Bepe, Vaki, 8 Marsin, edhe i dhe më thënë i kishte futur gjitha këto që konsiderohen bashkë. E pra në temë që kjo ideja e këtimi 8 Marsit në dasëm
më duket sigurisht më shumë e këtyre viteve të fundit, po gjithsesi pa diskutim që është një keq kuptim, sepse është një ditë ku më shumë se sa për të bërë dasëm, është një ditë që edhe mund të gëzosh, jam dakord me Irisin, mund të gëzosh për gjërat që janë arritur, për shembull edhe gratë shqiptare, qoftë edhe këtë vit kanë gjëra për të gëzuar, sepse janë bërë ka disa gjëra të rëndësishme, po themi që dy vitet e fundit ka pasur një hap të rëndësishëm në adresimin e dhunës në familje, ka kaluar një ligj kundër dhunës në familje, është bërë një strategji kombëtare, ka pasur përpjekje konkrete edhe nga qeveria, edhe nga organizatat joqeveritare për të rritur kapacitetet për të adresuar këtë problem. Këto janë arsye për të gëzuar kur bëhen hapa përpara, po natyrisht është edhe një ditë ku mund të rriqet më shumë vëmendja tek problemet që gratë. E kjo që në Shqipëri duhet të jenë dhe më dhase shumë. Nuk është se nuk bëhet fare, domethënë ka organizata grave që për vite e festojnë 8 marsin pikërisht në këtë mënyrë. Për shembull mund të sjell një shembull, shoqata në dobi të gruas shqiptare gjithmonë në çdo 8 mars ka organizuar edhe këtë vit, me sa jam unë informuar, do të organizoj një ngjarje ku do të flitet për problemet e grave, nganjëherë edhe protestohet, rriqet vëmendja te shqetësimet e grave. Domethënë nuk është që s'ka zëra. Është ky dimension. Ka dhe zëra që si thua e festojnë ose e modelin klasik të saj. E festojnë në atë kuptim që ka, domethënë. Unë në fakt bashkojmë, që Fendelina më bashkojmë dhe me Irisin, që në praktik në Shqipëri, duke qënë se e tillë është shoqëria shqiptare, sigurisht që gratë këtë ditë e shfrytëzojnë për të takuar me njëra tjetrën dhe për të patur një liri pak më të madhe. Që më thelë bësh dhe një lloje drejte e tyre që e munguar po e quajmë. Patjetër që është, po pastaj do duhet të hynim në një diskutim shumë më të gjatë për të analizuar pse kjo ndodh, ama kështu ndodh. Nga ana tjetër duhet thënë edhe diçka tjetër që e drejta e protestës në Shqipëri, sikurse në shumicën e vendeve, është e sankcionuar edhe në kushtetutë. Kështu që në këndvështrimin tim, 8 marsi e parë si dita e vetme apo gjysmë e vetme ku mund të protestohet dhe të kërkohen të drejtat e grave, ka humbur nga kuptimi i saj. Dhe do të thoja që përderisa fillestar dhe përderisa ne sot e kemi këtë drejtë të proteste të sankcionuar në kushtetutë dhe përderisa sot gjithmonë më tepër kemi grave vajza që gjithmonë më shumë luftojnë për drejtat e tyre dhe shkojnë drejt protestës, nuk do të doja që të ishte pikërisht kjo dita ku dhe festohet, po dhe protestohet, po dhe shahet, po dhe nuk merret shumë seriozisht si ditë dhe të bëhet kështu si gjysmë pushim. E kisha më shumë për vëmendjen, jo thjesht për protestën. Jo, do të thoja këtë. Unë personalisht do ta shifja protestën në lidhje me të drejtat e grave, do doja ta zgjeroja në 365 ditë dhe do doja të ndodhte gjatë gjithë kohës tjetër të vitit dhe në këndvështrimin tim s'ka asgjë të keqe nëse gratë 8 marsin në ndryshim nga gjithë të këqija që heqin gjithë vitin, pse jo? Edhe të gëzojnë, edhe të dëfrejnë. Domethënë nuk shoh asgjë të keqe në përgjithësi për çështjet që ne kemi, që kjo ditë duhet të jetë patjetër ditë proteste dhe të dalin grupe patjetër proteste. Jo, e kisha në aspektin e vëmendjes, sepse nëse ju do shihni kronikat televizive, për shembull janë fokusuar gjitha tek stili i festës, por nuk ka kronika të cilat evidentojnë problematikën, shqetësimin që kanë në këtë aspekt. Ju do thoni që kronika të tilla mund të ketë gjatë gjithë ditës. Se duhet të jetë domosdoshmërisht 8 mars. Duhet të jetë gjatë gjithë ditës. Po hajde luftojmë që të jetë gjithë ditë të tjera. Ralba. Ndërsa unë mendoj që dita e 8 marsit sigurisht duhet të jetë në mos një ditë proteste, të jetë një ditë sensibilizimi, sepse siç e tham, një ditë si e tillë ka nisur. Prandaj unë do të nisesha që në fillim tek historiku i 8 marsit dhe dyshoj nëse kjo është festa e 8 marsit apo dita ndërkombëtare e grave, që do të thotë ditë e 8 marsit që nuk ka domosdoshmërisht lidhje me festën, pavarësisht deformimeve apo transformimeve që ka pasur gjatë. Në Shqipërinë paraviti quhet festa e 8 marsit, aktualisht quhet dita ndërkombëtare e grave. Ka vënë që është edhe festë kombëtare 8 marsit. Festë zyrtare, jo kombëtare. Festë zyrtare, po. Dhe fillesën e saj ka që në vitin 1900, dhe ideja ishte të bashkoheshin gratë pa dallim feje, race, gjinie, prejardhjeje dhe madje edhe përsa i takon statusit politik edhe të kohës, sepse ishte koha kur bota ishte trazuar e qartë, ishte mungonte drejta e votës, mungonte drejta e punës, e edukimit, e arsye të tjera si këto që lidheshin me jetën direkte të grave. Ndaj dhe kjo ka qenë si të them, kauza e gjithë shoqërisë, e gjithë botës, për t'i dhënë në historinë botërore një hapësirë të drejtave të grave. Dhe në kryet këtyre përpjekjeve kanë qenë gratë. Po t'i referojmë historisë, sërish do t'i referojsh a vitit 1911, kur ndodhi edhe fatkeqësia, kur 140 gra u dogjën në New York, në një fabrik gjatë orës punës, ishë 140 gra dhe vase, dhe prej andej më pas 8 marsi, filloj të kujtë
kujtohej, nuk do të thoja festohej në botë, të kujtohej si dita e përpjekjeve dhe guximit të gjitha grave për të ndryshuar historinë botërore dhe për t'i dhënë vetes vend në këtë histori. Ndaj dhe unë them që 8 marsi në radhë parë duhet të jetë një ditë mos proteste sensibilizimi, sepse shumë gjëra kanë ndryshuar në botë, por shumë pak në Shqipëri. Është drejta e votës, deri diku e drejta e edukimit, sepse ne kemi edhe zyrtarisht i kanë gjitha drejtat. Zyrtarisht, por në zonat rurale është shumë e diskutueshme çështja e arsimimit grave, çështja e të drejtave që kanë familje, dhuna në familje, varfëria, kushtet ekonomike që gjithmonë e rëndojnë gjithmonë më shumë pozitën e tyre dhe i bëjnë në një raport, jetojnë në një raport krejt të pabarabartë me meshkujt. Ndaj dhe unë them që sigurisht duhet të jetë një ditë sensibilizimi, madje po dëgjoja kanalet e televizionit italian ishte një fushat sensibilizimi për luftën kundër kancerit të gjirit, që vetë gratë duhet ndërgjegjsonin për të qenë më të shëndetshme, sigurisht për të qenë më të kulturuar, kjo është një aspekt, por këtu ka shumë arsye të tjera për të qenë më aktiv, për në lidhje me të drejtat, më sensibilizues me të drejtat e gruas dhe mbi të gjitha me vendin, pozicionin që ajo zën në shoqëri dhe në familje, sepse këtu nis edhe emancipimi i gjithë shoqërisë. Është pak kontroversiale si çështje, nga pikpamja që ti e shikon vërtet nga pikpamja historike, po jo, t'ju fusim material filmik. Jo, nuk dua nuk dua të flas për historinë, po dua të flas vetëm për pjesën që është kontroversiale sepse ka shumë shtete që kanë dhe ditën e nënës. Po. Dhe në ditën e nënës, që është në shtetet e bashkuara dhe ditën e nënës e ka 8 mars. Dhe në shumë jo, është ditë tjetër nga 8 mars. Jo, shtetet e bashkuara e kanë të dielën e dytë të çdo maji. E diela e dytë të çdo maji është festa e nënës, shtetet e bashkuara po në shumë vende tjera. Ndërsa ka vende si Shqipëria, edhe vende tjera të zhvilluara që ditën e 8 marsit e kanë konvertuar dhe në ditën e nënës. Dhe kështu që e kemi 9 majin, po. Është bërë tani. Kemi edhe ditën e fitores ndaj fashizmit. Kështu që shumë festa bashkë. Kështu që nga kjo pikpamje deri tani është ngatruar domethënë pjesa e 8 marsit. Është quajtur si dita ndërkombëtare e grave, ajo që është si një ditë ndërkombëtare e shpallur nga Kombet e Bashkuara në 75-ën, po është quajtur në disa vende përfshirë dhe Shqipërinë edhe si ditë e nënës. Prandaj është një ndjenjë mikse. Nga pikpamja që në ditën e 8 marsit ka shumë fëmijë që urojnë nënave 8 marsin, gëzuar 8 marsin. Ka edhe fëmijë që shkojnë nëpër shkolla i urojnë mësuesve 8 marsin. Aq më tepër që ato janë gra. 7 marsin edhe 7 marsin. Aq më është ky asociacioni. Kështu që nga kjo pikpamje prandaj them unë që ka vjen edhe si reminiscencë pa diskutime e ish bllokut sovjetik, po tani ka vende që janë kthyer kësaj gjëje. Kemi për shembull Çekin, e cila në 2005-ën e futi në parlament Partia Komuniste për Ilbërtetës edhe të majtët, e futën në parlament dhe e kanë kthyer në një fest zyrtare, pavarësisht gjithë opozitës për ta është Partia Katolike e cila u përpoq një vit më përpara për ta hedhur poshtë si datë edhe prapë është një datë që festohet, edhe veçanërisht kjo ndodh në gjithë vendet e ish bllokut sovjetik. Le ta ndjekim një kronikë që bën një përmbledhje të 8 marsit dhe kthehemi për pjesën ndoshta më të rëndësishme edhe që lidhet me problematikën e grave sot në Shqipëri. Tet marsi njihet si dita e gruas në gjithë botën. Madje në shtete të ndryshme kjo ditë festohet si fest kombëtare. Kjo datë synon të kujtojë çdo vit arritjet sociale, politike dhe ekonomike të grave, por edhe diskriminimin apo dhunën me të cilat shumë gra përballen në pjesë të ndryshme të botës. Në jo pak shtete, kjo ditë shoqërohet me protesta masive për të drejtat e grave. Ashtu si kundër në disa vende të tjera, kjo ditë është asociuar më shumë si festa e nënës se sa e gruas. Kyç po shikoni është një poster i cili është i vitit 1938 dhe diçitura është e qartë. Dita e 8 marsit është moment i rebelimit të grave punëtore kundër skllavërisë së kuzhinës. Faktor se nisi si një lëvizje politike, por e humbi këtë shije me kalimin e viteve për të kthyer në një rast të mirë, kur burrat të shprehin mirënjohjen, respektin dhe dashurinë ndaj grave. Por është më shumë se kaq. Në 1909, dita e parë kombëtare gruas u festua në Shtetet e Bashkuara më 28 shkurt. Deri në vitin 1913, kjo ditë vazhdoi të festohet dielën e fundit të shkurtit. Në 1910, në mbledhjen socialiste ndërkombëtare në Kopenhagen, u vendos që dita e gruas të festohej në gjithë botën. Në këtë konferencë morën pjesë 100 gra nga 17 vende të botës, midis tyre dhe 3 gratë e para të cilat u zgjodhën si pjesëtare në parlamentin e Finlandës. Në 1911, si rrjedhoi vendimi të marrë në Kopenhagen një vit më parë, dita e gruas u vendos të festohej për herë të parë në 19 mars në Austri, në Danimark, Gjermani dhe Zvicër, ku miliona burra dhe gra morën pjesë në organizimet kushtuar kësaj dite.
Gratë kërkonin të drejtën e votimit, të qeverisjes, të punës, të edukimit, se ndalimin e diskriminimit në punë. Vetëm pak ditë pas këtij vendimi, më 25 mars, një zjarr tragjik në New York vrau mbi 140 vajza gjatë orarit të punës. Kjo ngjarje pati një rëndësi të madhe në vendosjen e ligjeve të reja në lidhje me kushtet e punës. Në 1913-ën, gratë ruse festuan ditën e gruas të dielën e fundit të muajit shkurt si pjesë e manifestimeve për paqe. Në 1917-ën, gratë ruse u bashkuan në greva urie kushtuar bukës dhe paqes. 4 ditë pas fillimit të këtyre grevave, ato fituan të drejtën e votës. Por, duke u kthyer tek 8 marsi, gjithnjë duhet mbajnë parasysh se bëhet fjalë për një ditë feste ndërkombëtare, e një ngjarje e grave të zakonshme që kanë bërë histori. Në të vërtetë, kjo ditë simbolizon një ditë proteste. Kjo ditë është rënjosur si luftë shekullore e grave për të marrë pjesë në shoqëri në nivel të barabartë me burrat. Dhe sot në këtë ditë, ne të gjithë nderojmë punën e tyre të madhe në edukimin dhe ecurinë për përgatitjen e një brezi të ri me virtytet më të mira për të ecur përpara. Të kujtojmë sakrificat e tyre, të tregojmë më shumë respekt për punën dhe veprën e tyre. E pra ishte ky materiali për mbledhës, zonja Kryemadhi, cili është problemi më i madh me cilin përballen gratë sot në Shqipëri? Unë e di që ka një problematik komplekse. Do doja që secila nga ju të evidentonte atë problem që i duket më shqetësuese. Unë mendoj që në radhë të parë për gratë në Shqipëri është papunësia. Papunësia. Papunësia, sepse papunësia kanë frikë edhe burrat po ashtu probleme kanë. Po gratë ndoshta e ndjejnë edhe më shumë, po, sepse sido që të jetë është mendoj unë, pavarësisht se burri mund të jetë si shtylla e shtëpisë edhe. Por mendoj që papunësia ke gratë ndikon jashtëzakonisht shumë dhe duke qenë të punësuara ajo i jep shumë liri dhe i bën vetë pavarura në vendimarrjen e saj. Por në Shqipëri unë mendoj që ne kemi disa avantazhe shumë më të mira. Po në shtëpi do të dorëzojnë rrogën. Në shtëpi po është më mirë kur ti ke dëshirë që ti plotësosh disa dëshira fëmijëve tu dhe je pamundur për t'u realizuar atyre, kur je shumë më e lehtësuar edhe i je shumë më mirë. Ka papunësinë grave në Shqipëri? Unë nuk e kam parasysh se sa është, po që e di që gratë në përgjithësi, gratë shqiptare janë kthyer në shtëpiake, në shumicën e tyre. Unë të paktën kam një eksperiencë time të dy viteve të fundit në fushat që isha në qarkun e Dibrës, dhe kam parë që fshatrat të tëra, 80% të popullsisë janë vetëm gra, ku pjesa më e madhe janë plaka dhe vajzat reja. Dhe burrat janë në emigracion. Dhe burrat janë gjithë në emigracion, janë vajzat reja të cilat martohen, qëndrojnë vetëm një muaj me burrin e tyre dhe më pas burri ikën në emigracion dhe kthehet mbas 2 vjetësh. Dhe këto janë vetëm shërbëtorë, mund ta quajmë, të familjes së burrit, të prindërve të tij apo dhe të rrethit familjar të tij. Dhe kjo është në masivitet atje. Mos themi pastaj që ka dhe martesa që bëjnë me vajza shumë të vogla, që moshën 13 vjeç apo 14 vjeç, të cilat i martojnë, mundësisht i martojnë jashtë kufive të Shqipërisë, sepse mendojnë që mund të kenë një jetë tjetër më të mirë. Për mua ky është një nga problemet më të mëdha që ne kemi, sepse siç mund të jetë në këtë zonë, mund të ketë edhe në fshatra të tjera apo edhe në zona të tjera të Shqipërisë, qoftë në jug apo në Tiranë, gjë të cilat gjithmonë gratë martohen për të qenë në funksion të shërbimit të familjes burrit dhe burri largohet dhe biles vjen, e lë shtatzan, kthehet, ikën, vjen prapë, lë prapë shtatzan e gjë me një fëmijë tjetër 2 vjeç dhe kjo vazhdon si një lojë, më të themi, dhe ajo që mendoj dhe që ka qenë shumë e dhimbshme dhe po të shikoje që ishim me të vërtet, pavarësisht nga kjo, kishin një autoritet të paparë në familje, dhe gjishin gratë të cilat punonin arën, pa, mbanin shpinë, shërbenin në pleqve në familje, mbanin dhe fëmit, dhe do të ishin gjithmonë të gatshme për të përgjigjur çdo. Duke qenë dhe krye familjar në një farë mënyre në mungesë të burit. Atë që kam parë unë atko, ka qenë me të vërtetë të mëshme, dhe unë mendoj që kur mendojmë se ne themi 8 marsin ta festojmë, po kush do ta festojnë 8 marsin? Do ta festojnë gratë administratës, të cilat kanë një rrog dhe shefat e tyre mund t'i japin një shpërblim. Për mua ka qenë një moment shumë qesharak kur kam qenë deputete në Kuvendin e Shqipërisë, që zoti Servet Plumbi atëherë na dha nga 70.000 lekë vjetra, grave deputete të festonim 8 marsin. Shumë po, me thënë drejtën ishte me të vërtetë shumë qesharake dhe fyese, mund ta quaj. Dhe kur themi ne festojmë ne gratë që jemi këtu në Tiranë, që në një farë mënyrë kemi një mënyrë jetese. Po, unë pyeta më shumë për problematikën, problematika jotave është kryesisht punësimi. E rastëm, unë mendoj që është punësimi dhe emigracioni i cila ka ndarë familje të tilla, domethënë që e ka bërë gruan të mbyllur brenda amoreve të shtëpisë. Fshatrave. Zoja Zoza? Jam dakord me Monikën, punësimi është një problematikë shumë e rëndësishme në Shqipëri, mungesa e tij, pafundësia pra. Nga ana tjetër, një diçka që unë e vëre edhe vetë,
sikurse çdo grua shqiptare besoj që haset, është diskriminimi shumë i madh që ende ekziston në Shqipëri. Në sens diskriminimi, në të gjitha senset, duke filluar që nga një vend pune, që ti je shumë pak e favorizuar ta marrësh. Për shembull që 70% e administratës publike janë gra. Se sa një, po, pjesa më e madhe e posteve të larta, pra ngjitjes së shkallës së karrierës, shumë gra që janë poste shumë të rëndësishme dhe biles mund të jetë më të rrezikshme se burrat. Ajo është ka diskriminim, për mua diskriminimi në Shqipëri nuk ekziston fare. Ekziston patjetër, është shumë e vështirë për një grua e cila do të bëjë fëmijë dhe do të shkëputet, e cila gjithsesi është më e dobët, është më e brisht, është më emocionale etj. Është shumë e vështirë që në një post të caktuar, në momentin që ti je një punëdhënës dhe ke dy kandidat për t'i marrë në punë, sigurisht që tendenca në Shqipëri është shumë e predispozuar ndaj marrjes në punë të një mashkulli që krijon shumë pak probleme, që është më i fortë, që nuk do lindi, që nuk ka cikle të caktuara që emocionalisht e bëjnë pak më të lëkundshëm gjatë muajit etj., sesa që të marrësh një grua e cila i ka të gjitha këto problematika që një burr nuk i ka. Nga ana tjetër, dhe jo vetëm në Shqipëri, po ky është një problem që ekziston në gjithë botën perëndimore ende sot, për të njëjtën punë, eksaktësisht për të njëjtën punë, një grua paguhet më pak se ç'mund të paguhet një burr. Është një formë tjetër diskriminimi kjo. Ky është fenomen botror që lidhet. Nga ana tjetër, nëse dalim nga Tirana, sikurse Monika, un kam punuar rreth 2 vjet kam qenë gjithashtu në zonën e Dibrës dhe të Kuksit, dhe vërë dhe diçka tjetër, që përveç se në postet shumë të ulta ku mund të merren gratë, që janë gjithmonë postet të vartëse apo të punës dorës etj., nuk është as pak e preferueshme që në disa nivele caktuara të merren burra. Dhe ky është një konstatim, është empirik, po unë e konstatoj rëndom sa herë që u thoj në Shqipëri, edhe në Tiranë dhe jashtë saj. Dhe është një problematik që nuk ekziston vetëm në Shqipëri, ekziston në vende ku të drejtat e grave janë njohur shumë më para se sa Shqipëria, dhe zhvillimi i çështjes gjinore është ka lindur dhe është shumë më parë, ka ecur shumë para se sa ne. Shiko, për t'i vënë një mrues të përbashkët. Kisha një foto të famshme, por nuk arrita ta gjeja sot, që ka bërë gjirën e botës, është një foto e pisë, mos gaboj tani, kur një burrë ecën përpara dhe një grua ecën e ngarkuar mbrapa, po një ngarkesë të mërshme. E ke edhe sot ato. S'ke nevojë. Jo, është tipike. Po shkosha kemi nga përmbytjet në Shkodër që burri kalonte pragun e shtëpisë me gomone dhe gruaja e kalonte në këmbë e zhytur deri në muaj nga mbrapa. Për t'i vënë një kështu, ndoshta një problematika po një emrus përbashkët, njërës pjesë problematikave, se unë po lë dikë tjetër që të flasim për dhunën ndaj grave. Po do thosha, duke lidhur me atë që tha dhe Monika, më shumë se papunësia është varfëria. Natyrisht që varfëria është fenomen simptom mashkullor. Më fal, do ta shpjegoj. Padyshim që varfëria është një problem që prek familjen në përgjithësi, por gruaja në rolin e saj si kujdestare parsore për familjen, për të moshuarit, për të smurët, për fëmijët, buan më shumë nga varfëria sesa pjesa tjetër, sesa burri. Edhe varfëria e konceptuar jo vetëm si e parë, jo vetëm si mungesë mjetesh ekonomike për të jetuar, do të them punësim, para për të jetuar, pasja një shtëpie, po varfëria e parë edhe si mungesë e shërbimeve të përshtatshme, shëndetësore, shoqërore, të cilat në një mas caktuar në Shqipëri mungojnë, veçanërisht për zonat caktuara. Për shembull, është fakt tani që ka fshatra në Shqipëri, të cilve ju duhet të udhtojnë 2 orë që të shkojnë të bëjnë një vizitë për një gripa, për të marrë një injeksion. Kush kujdeset për fëmijën e smur? Kush kujdeset për plakun e smur? Domethënë kush e ndjen më shumë barrën e kësaj? Natyrisht kjo rëndon situatën. Çdo fshat ka një infermiere dhe një mjek, por problemi është që duhet smuresh një herë në javë, atë ditë që vjen mjeku. Prandaj, domethënë tash ana e kësaj ekziston ajo. Shërbimet e papërshtatshme ose shërbimet. Pra ju mendoni se varfëria është problemi, po quhet sipas jush? Jo, është një problem shumë i madh që rëndon. Pse? Sepse jo vetëm që është një barë rënd, e thash, për shkak të rolit që gratë kanë në raport me familjen, po është edhe një barë që gruas ashtu si dhe burrit i kufizon mundësitë. Për shembull, një familje e varfër
ka më pak mundësi që t'i dërgoj të gjithë fëmijët në shkollë dhe këtu hyn diskriminimi. Penalizon femrat zakonisht. Këtu hyn diskriminimi shumë shpesh, nëse vajza është 14 vjeç, djali është 14 vjeç, thuhet ti shkon në shkollë, ti ri këtu se ti prap mund gatuash këtu në shtëpi edhe të pastrosh. Kurse djali sillet për këmbë. Kurse djali është si edhe ke tregu. Po, kështu që domethënë e ndikon gruan jo vetëm në momentin aktual, po dhe në kuptimin e ngushtimit të mundësive për të shkuar përpara dhe për të zhvilluar më tej. Megjithatë dua të them edhe një gjë që po flasim për problemet, po ajo që ka ndodhur në 20 vitet e fundit në total është që nëse deri në vitin 1990 kishim një nivel të përafërt gjendje ekonomiko-sociale shoqërore në shumë shtresa. Tani ka disnivel. Grupe të ndryshme shoqërore kanë brenda, domethënë brenda gjysmës popullsisë që janë gratë, kanë lëvizur me shpejtësi të ndryshme. Pak më shumë se gjysma. Po, kanë lëvizur me shpejtësi të ndryshme, sepse nga njëra anë ke gratë të cilat i kanë shfrytzuar shumë mirë mundësitë që ju ka dhënë tregu i lirë, mundësia e lëvizjes së lirë që merr me biznes, kanë ecur përpara, kanë përparuar. Nga ana tjetër ke një masë të madhe grash, të cilat janë pjesë e shtresave të varfra dhe buajnë gjitha këto probleme. Madje nuk shkojnë as në punë, se të paktën dikur ishin detyruar të shkonin në punë. S'është puna je i detyruar, problemi është që nuk ekziston mundësia që të punësohesh. Po diskriminimi që tha zonja Xoza, ekziston? Pa diskutim. Shiko, ne është një nga gjërat për të gëzuar që përgjithsisht nga pikpamja ligjore, kemi të drejta të barabarta me burrat, ose të paktën në rast më të mirë, legjislacioni shqiptar nuk diskriminon kundër grave. Ka vende ku mund të aplikohet më mirë një lloj politike, nga të quhen politika afirmative, megjithatë një hap i rëndësishëm në këtë drejtim u bë me kalimin e ligjit të ri për barazinë gjinore vitin e kaluar, i cili në mënyrë shumë fuqishme e promovon idenë e politikave afirmative për gratë, por kjo është pjesa ligjore. Do më thë potenciali që t'jemi të barabarta është atje. Kjo është pjesa teorike, thonë ju. Po që është rëndësishme, të drejta ligjore të barabarta, rëndësishme është një nga ato gjërat për cilat duhet gëzoni. Praktika është zero, pastaj. Kurse në realitet, pa diskutim që ka, do më thënë, gratë në Shqipëri, duke folur në përgjithësi, për jashtimet përforcojnë rregullin, konsiderohen si qytetare të dorës së dytë. Do më thënë, nga gratë pritet gjithçka, domethënë standardi për gratë është këtu kaq lart, edhe për burrat të tregon një kështu rast ordinar që prejtojmë gjithë. Në një familje me tre veta usmurën, domethënë njëra nga gratë, usmurën të dy gratë të shtëpisë me tre breza. Dhe ajo që dëgjon thua që po këta burra do vdesin. Sepse, do me thënë, nuk ishte halli që ajo gruaja theu e shkreta këmën e dëshkonte në spital, po ideja ishte qa do bëj buri i saj se po vdes. Do me thënë, gruaja në Shqipëri, në mënyrë, kam edhe një vretje për bile për kronikën që bëtju, në mënyrë kështu të pa diskutushme, nuk shihet si një entitet më vete, po shihet si një entitet në funksion të burit. Për shembull, ai djali kur bëri kronikën, në fund tha që se duhet ta vlerësojmë rolin e grave në rritjen dhe edukimin e një brezi të ri. Ky është një rol shumë i rëndësishëm i grave, por nuk është roli kryesor. Gratë janë qenie njerëzore, autonome, të cilat ekzistojnë si individ dhe pastaj, si gjithë njerëz vjeshtë, si dhe burrat, futen në kuadrë të një familje, duhet futen si partner të barabartë. Ka pasur ndikimin e kubizve që e shihni kryesisht si riprodhim. Kurse fetishizimi i rolit gruas si nën, në shumicën e rasteve, luan kundër grave. Është një mënyrë për diskriminuar grave. Është diskriminimi gjinor. Problemi më i madh. Po, problemi ekonomik, problemi ekonomik është problemi i prekt jo vetëm për Shqipërinë, po për shumicën ndërmuste të vendeve të botës. Megjithatë, pa e shkuar më thellë në detajimin e problemit, unë do bëja një retrospektiv shumë të shkurtër të vetë problematikës të çështjes grave. Në gjithë lëvizje prej mos se një shekulli, filloi si proteste, tham për mua protesta po fest. Jo, për aty të dal. Protesta po fest për mua mbetet një ditë simbol. Dhe rreth kësaj dite vinë shumë lloj aktivitetesh, angazhimesh, politik bërësit, aktivistët e kështu me radhë. Vala e parë e fillim shekullit kaluar ka të bëjë me drejtën e votës. Dua të përmend jo pa qëllim një element që unë e gjykoj shumë të rëndësishëm. Shqipëria ka arritur të japi statusin e drejtës votës femrave në 1920, në një vit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës,
para disa nga vendet europiane perëndimore, Itali, Belgjik e të tjera. Do me thënë tregon një stad goxha të avancuar të mentalitetit dhe shoqërisë së kohe. Vet vala dhe problematika e çështjeve të grave dhe të barazisë gjinore në nivel global ka evoluar dhe vala e dytë ka të bëjë më shumë me të drejtat sociale dhe ekonomike, fillimi i viteve 70, fundi i viteve 60. Dhe këto problematika gjithmonë më shumë u bën pjesë dhe tavolinave të politikë bërësve, të vendimarësve, por të qënë pjesë edhe atyre programeve që t'i vinë në ndim pikërish kontingentit femëror. Por, edhe Shqipëria, sidomos me ndryshime dhe thella, në bazë viteve 90, ka pësuar valën e vetë të ndryshimit të problematikave, ku problemi ekonomik dhe social mbedet një problem dhe ka qenë një problem i gjithë tranzicioni edhe për femrën, por në një stat saktuar edhe në Shqipëri, ashtu si shumë aktivist apo politikan apo politikëbërës në vendet ndryshme të botës, kuptuam se nuk mund kishte një fuqizim ose një përmirësim statusit ekonomik të femrës pa përmirësuar statusin politik të saj. Për mua një nga problematikat kryesore sot është nënpërfaqësimi. Nënpërfaqësimi në vendimarrje. Nën përfaqësimin politikë bërje, që është shumë i thellë, sidomos aty ku pushteti është shumë më i shtrirë në nivel lokal. Ne sot nuk kemi asnjë grua kryetare bashkie. Po sfitojmë. Na, jo, nuk kanë kandiduar. Si? Nuk kanë kandiduar, nuk janë vënë si kandidat. Jo, nuk është as pak e vërtetë. Nuk kemi në asnjë nga bashkitë kryesore, kemi vetëm në nivel komunal, numri grave është aq i vogël. Nuk është as pak e vërtetë. Zona ishte. Jo. Po të hymë asaj çështje, ka jo. Nuk i kandidojnë burrat meshkuj. Po të hymë asaj teme, argumentat janë domosdoshmërisht që po mbaj mend kur Hillary Clinton tentoi në primare të kandidonte, kishte një koment shumë interesant, një prej gazetave amerikane, revistave amerikane, tani nuk e kujtoj cerbër tyre, e cila thoshte që amerikanët ishin më të gatshëm të preferonin njëri me ngjyrë përpara një femre. Pra, shoqëria amerikane thoshte, bëri një zgjedhje, kështu që është një problem që... Po mentaliteti evoluan, do më thënë, stereotipet që mund të ekzistojnë në fazat saktuar, ato evoluan, është sigurisht që është pjesa më rëndësishme për ndryshuar, mënyra e të menduarit dhe mënyra e sjelljes, por ajo evoluan dhe ka evoluar, edhe për Amerikën ka evoluar. Sepse, një kandidata aq dinjitoze sa zonja Clinton, në një garë aq fantastike që ajo realizoi, ajo theu pikrisht një pjesë të këtyre mentaliteteve. Padyshim. Aq më tepër që ajo vet ka qenë shumë mbështetëse edhe lëvizje masive globale për krahasim për punë fitore si grave. Pavarësisht kësaj. Prapë rreth datës 8, kthehemi te problematika që mas. Problematika, mos merr më angazhim. Problematika duhet identifikuar dhe duhet bërë pjesë pastaj e programeve. Për ju personalisht. Në rajonin ku ne bëjmë pjesë, unë e theksoj mbetet çështja e problemeve sociale ekonomike, sidomos për gruan, lidhur me nivelin e punësimit, por me nivelin e punësimit lidhet shumë dhe një element tjetër, që njihet si harmonizimi i ose balancimi i punës dhe i familjes. Do me thënë që duhet një sistemi tërë social, që të jetë mbështetje të femrës, që mos e detyroj atë të ndërpres karierën e saj në periudhat caktuara që lidhen me statun e saj dhe në funksionin e saj të lindjes, pra riprodhuese kështu me radhë. Dhe edhe Shqipëria, prej kohë është bërë pjesë e këtyre, si thuash, identifikime globale dhe rajonale. Aktualisht në New York zhvillohet takimi botror që njihet si Pekin plus 15-a. Ne kemi qenë nga të parë në rajon që kemi bërë platformën e Pekinit 95-ën. Dhe aty fillum të kanalizoheshim disa shina që nuk i njifni më parë, duke ndjekur pikrisht këto tendenca dhe duke bërë dhe analizën e problemeve tona. Sot, ai ritëm edhe nga ne ndiqet, por unë e theksoj. Problemi, mos më thuaj fare që bëjnë gratë, se po fillon në shoqata, qoftë ekonomik, qoftë ekonomik, që ende është prezent, nuk mund të gjej zgjidhjen e duhur pa pasur vetë gratë që t'jenë pjesë e përfaqësimit të vendimit, pa tjetër, vendimarje, sepse janë ato që trajtojnë më me prioritet specifikat e kontingentit femër, që i njohin më mirë këto specifika, po një grua keni kryetare parlamenti ankohen gjithë deputetët burra. Sepse burrave si pëlqen kjo gjë, përkundrazi. Atje ku ka garë, unë i qëndroj bindjes time që duhet ketë garë me parametrat saktuar dhe a me bindur që brenda garës shumë më tepër femra mund të fitojnë. Mund të fitojnë. Po.
problemi. Do të nisja disa, por do të nisja nga pabarazia gjinore. Pabarazia gjinore është një parim në basë të cilit buri dhe gruaja duhet ketë drejta të barabarta ligjore, sociale dhe politike. I kemi ligjë. Me ligjë po, por jo konkretisht. Sepse, duke nisur që nga mjedisi shqiptar, pabarazia gjinore është gjithandej e manifestuar. Nisim me bërthamën e shoqërisë që është familja, ku, siç edhe u tha deri tani, pabarazia gjinore është te jetë theksuar, madje është gati skllavëruese në shumë aspekte. Mentaliteti shqiptar ose mentaliteti, modeli familjes shqiptare është i bazuar në një mentalitet tradicional të vjetër, patriarkal, madje deri diku dhe kanunor, ku burri është kreu i familjes, ai që drejton gjithçka, gruaja është thjesht një strukturë mbështetëse që kujdeset për shtëpinë, për edukimin e fëmijëve dhe faktikisht ky është realiteti. Ndaj dhe ka pabarazi gjinore në Shqipëri, duke nisur nga familja. Ka mungesë edukimi. Jo. Po lëre burrin ti një ditë ta bëj vetë ai të gatuaj edhe shikoj. Unë pranoj, ndaj dhe po e them. Po ka mungesë edukimi, ka mungesë punësimi, ka diskriminim në punësim, sepse gratë edhe kur janë të punësuara si në nivele shtetërore, ashtu edhe në struktura private janë gjithmonë në nivele të dyta profesionale, diskriminohen dyfish, ju preket karriera, por ju dhe pavarësia ekonomike. Ky është pa diskutim një pozicion diskriminues si gruas, por është dhe një aspekt tjetër që deri më sot çështja e emancipimit gruas shihet si një çështje personale e saj. Në fakt nuk është e tillë, por është një çështje shoqërisë. Gjithmonë thuhet që është çështje shoqërisë, është çështje institucioneve, sepse faktikisht duhet të ketë edhe mekanizma ligjor, instrumente që të promovojnë dhe ta portretizojnë gruan, të drejtat dhe rolin që ajo ka në shoqëri në mënyrë që të bëhet emancipimi i shoqërisë, sa të paktën deri diku të ndryshohet ky realitet që sigurisht rëndohet më shumë nga varfëria në zonat rurale, nga dhuna në familje, dhe nga shumë probleme të tjera që lidhen edhe me nivelin kulturor, shoqërisë në përgjithësi, se nuk mund të ndash. Madje po unë po shpresoj që do flasë Irisi. Është dhuna kundër grave dhe këtu nuk kemi as justifikim. Fakte, nuk e kemi, sepse kam dashur ta prek një emision veçantë. Vjen nga koncepti i pronësisë, që gruaja është gati pronë e burrit në momentin. Vjen nga shumë gjëra, po kam përshtypjen, kam nxjerr 10 raste duke skeduar falësi për fjalë. Duke skeduar për një emision të ngjashëm, duke diskutuar me zotin Lubonja, kam skeduar 10 ato që quhen vrasje brenda familjes, që vijnë kryesisht nga xhelozia ose rastet më flagrante të 10 viteve të fundit, janë 10 raste, pavarësisht se shtrihen kohë ndryshme, ka 3 raste brenda një viti, janë të pabesueshme. Nëse do t'i shihni, ka një rast në Vlorë që ka vrarë gruan sepse e ka gjetur para pasqyrës duke provuar fustanë e burrit dhe ka menduar që kjo është një gjë që, do të thënë, po ti shohësh janë pa ato vlen për një emision më vete. Vajzën këtu se ju kthyen orën 2 të mëngjesit dhe u ngrit gjithë fshati i tha mirë bërë. Bravo. Edhe ishte një fshat që është brenda vizëver të Tiranës. Çfarë pyet? Po. Un fakt këtë këto po, se kam ma thoni këtë se pastaj pjesën e mbas spoteve këtë doja të diskutoja. Se Delina ma la mua këtë gjë sepse un drejtoj një organizatë që merret kundra dhunës në familje dhe shërbimi që ju jepet atyre grave është drejt për së drejti për këtë. Ankohen në të vërtetë gratë apo e shmangin? Ankohen në mënyrë të jashtëzakonshme, ka jashtëzakonisht shumë telefonata, ka njerëz që denoncojnë dhunën. Mendoj se kjo mund të jetë edhe pjesë e kam pjesën mbrapa më herë duat të flas për diskriminimin dhe dhunën në familje sepse është një... shikoj një studim ja, po, që bëri. Ja, ta mbaroj si dhe fus spotet dhe pastaj kam gjithë atë. Po. Jo, po un këtu e shikoj në fakt, domethënë në fakt mendoj që një nga problematikat se ky është edhe pjesa ime e ekspertizës, edhe këtu do thoja që një nga problematikat e shoh si dhunën në familje, kështu që mund ta kaloj. Fus spotet dhe kthehemi më herë për dhunën në familje. Të kjo emisioni fokusuar tek 8 marsi dhe drejtat e grave, tek mënyra se si shihet problematika e grave ose e femrës në Shqipëri. Në këtë pjesë dytë do doja të diskutonin për atë që konsiderohet dhuna në familje, diskriminimin, një element po gjithsesi brenda familjes, domethënë pa dalë në raportet. Fillojmë atë që po thotë dhe doja të ta shihni pak në një këndvështrim të gjithë ti 20 vjeçari. A ka ndryshuar raporti në familje, mashkull-femër në familje apo mbetet problematik? Mendoj se ka ndryshuar, edhe pse e them që ka ndryshuar, sepse po të krahasosh për shembull me statistika, sa është numri i telefonatave që ka marrë linja këshillimit në 96-ën, kur u shkruar, me 2009-2010-ën, sigurisht që ka një boom telefonatash. Në 1996-ën ka qenë rreth 100 telefonata në vit. 100 telefonata në vit, një 3 ditë. Kurse tani ka rreth 900 deri në 1000 ca.
mesatarisht në vit. Që do me thënë, kjo flet për një numër jashtëzakonisht në rritje të grave që... Telefonojnë kryesisht nga qytetet, të grave që denoncojnë dhunën. Ka disa qendra këshëllimi, në fakt, kjo funksionon për Tiranën, po edhe për ato vëndet të tjera që nuk e kanë linjën e këshëllimit në qytetin e tyre, kështu që ne marim telefonata jo vetëm nga Tirana, po marim edhe nga jashtë Tirana. Po ka edhe linja këshëllimi që janë për qytete ndryshme dhe sigurisht që një njeri e ka më kollaj që telefonoj në qytetin e ti. Po, veçanërisht gjatë dy viteve të fundit, unë shof një rritje të jashtëzakonshme të numrit telefonatave. Po, pse mendoj se ndodh kjo? Rritje e dhunës në familje, po është rritje e aftësisë grave për ta denoncuar. Këtë do thoja, nuk mendoj se ka lidhje me pjesën që është rritur dhuna në familje, është rritur shumë të tepër ndërgjegjësimi i grave për denoncuar dhunën në familje. Edhe ndoshta kjo vjen edhe si pasojë e miratimit nga parlamenti i ligjit kundra dhunës në familje. Cilat janë shkaqet e dhunës në familje? Ka disa shkaqe, po sigurisht që shkaqet kryesore janë gjithmonë ato që u përmendën edhe pak më para, që sigurisht që është varfëria, një nga shkaqet kryesore, pa diskutim është mentaliteti patriarkal, me cilin ndodhet gjithë kjo është sindrome e meshkujve shqiptarë, është sindrome e meshkujve shqiptarë me kulturën e tyre patriarkale. Absolutisht, Shqipëria në të gjitha manualet, kur flitet për dhunën në familje, thuhet që vjen nga një mentalitet mashkullor patriarkal. Pra panik quaj ai, quaj për ata që janë. Pa diskutim, po unë nuk e fus të gjithë këtu sepse jo vetëm kaq, po jam kundra teorisë. Jo, jam kundra teorisë që burrat janë armiqt në këtë rast, sepse ky nuk është një problem që burrat janë armiqt dhe gratë mblidhen me njëra tjetrën. Madje në të gjitha këto manuale thuhet që burrat janë pjesë dhe bëhen pjesë e grave të emancipuara për ta luftuar dhunën familje. Dhunën familje është kryesisht element edhe thy fenomen rural apo edhe qytet? Jo, unë jam dakord me Irisin që thotë që varfëria është element përkeqësues, po nuk është element i vetëm, edhe studime në vende të tjera tregojnë që ka dhunë familje në shtresat varfra, në shtresa shumë pasura, disa nga krimet më të rënda në dhunës familje në Shtetet Bashkuara të Amerikës janë bërë nga njerëz që kanë qenë në pjesën më të lartë të shoqërisë, siç e mbani mend besoj atë lojtarin e futbollit amerikan i cili vrau gruan edhe mbasi e kishte O.J. Simpson edhe mbasi e kishte divorcuar. Delina, pavarësisht nga kjo, unë po them këtë gjë. Dhuna mori pafajësi ai për rastin. Në familje. Mirë, Delina, një sekond. Unë them nisur nga statistika që dhe njerëzit që vijnë dhe raportojnë dhe denoncojnë dhunën në Shqipëri. Jam dakord që do ta shpjegoj që nga pikpamja e nivelit të përgjithshëm është kështu. Ka shumë dhunë në të gjitha shtresat. Por, absolutisht këtë do thoja, se që gjithmonë flasim për dhunën ndaj grave. Se nga një anë, gjithmonë edhe ne duam ta egzagjerojmë. Po kur gruaja i jep gojës më shumë se ç'duhet në shtëpi për shembull, ose kur gruaja del zë një të dashur tjetër dhe burri mban kalamajt në shtëpi, se quan dhunë ndaj burrit. Dhunë më është dhunë e madhe. Edhe kjo është dhunë. Në rastet të tilla ka shumë një studim, Monika u bë për fat miratuar nga parlamenti. Do të thotë po del sikur gjithë fatkeqësia e grave që nuk ecin kundra dhunës në familje. Monika të flasim me shifra, se po del që gjithë fatkeqësia që grat nuk ecin në jetë është sepse është dhuna në familje. Jo, me statistika e keqe nuk jo, Monika, më fal. Sa janë ato tash? Ajo vjen edhe si rezultati mos edukimit, vjen si rezultati mungesës së informacionit. Është reale, po nuk mund të ndërtosh juar që në 96, po nuk mund të ndërtojmë gjithë politikën ndaj grave në dhunën nga dhuna në familje. Vetëm 15 burra të dhunuar. Po unë gjithë punën 37000 burra të dhunuar. Atë flasim me po ata ditëzit që kanë marrë telefon llogaritës. Kanë ardhur aty. Dhe i dhunojnë gratë? I dhunojnë gratë. Ne njohim burra, gra që janë si laje, edhe që janë të forta, edhe që thua që larg qoftë më djerë kjo gruaja e mua, për shembull. Po thot gruaja është bosi im, thot ai. Janë raste të mirësisht të ralla në një shoqëri ku numri i grave. Jo, ajo që mua gjithmonë për shembull në raste të tilla, mos të diskriminohen gratë, ishte thënë. Jo, domethënë ne gjithmonë flasim dhunën ndaj grave dhe nganjëherë duke menduar dhuna gjithmonë ndaj grave dhe i bëjmë dhe gratë vetëm të dobta, se thon, jo kam frikë ta bëjmë këtu se do mrrafi burri dhe pastaj duhet marr telefon. Për shembull në raste të tilla, ajo që mendoj unë mendoj për shembull se çfarë duhet bëj unë për veten time personalisht, se gjithë problemi vjen se cila nga ne që është dikush po themi në shoqëri, duhet t'japi një kontribut të saj personal.
Unë mendoj cili është kontributi im personal në radhë të parë që të mos ketë dhunë familjes. Si vjen dhuna familje? Vjen dhe nga varfëria. Ajo që thotë janë të pasur. Jo, ai që është i pasur edhe vret gruan mbasi është divorcuar, ai është psikopat, ai është i smur, ai është i çmendur. Po sa burra janë vrarë nga të çmendurit? Po sa burra janë vrarë nga të çmendurit për ashtu? Por ajo që se burri do të të rafi, se pastaj ai ka të drejtë. Po ti thua ti burri, ti je kështu, ti je ashtu, ti je xheloze. Po mirë, se je më xheloze se dhuna ndaj burrit dhe janë nxin jetën. Dëgjoj, Monika, ka një gjë në këtë botë që quhet divorci. Ditën që ti e shef të papranueshme, sjelljen e një tash mos e marrim në ekstremin shumë. Më fal, më të ja, Monika, të them ça. Po i them un burri çu kështu edhe burri duhet më rafi. Jo më jo, nuk është ajo problemi. Ajo ka të bëjë në radhë parë me personalitetin e gruas vet. Nëse gruaja jam fal. Kemi po jep gojë të thoj sa po them. Nëse gruaja vrau burrin mbasi mbasi. Po nëse gruaja, po mirë atëherë, po rasti kur nëna vrau fëmit. Po kjo s'është dhunë në familje. Po mirë pra, edhe këto janë gjëra të tmerrshme. Po mirë, më fal. Po mirë, më fal. Po realisht janë shumë të ndryshme. Po ti nuk mund të thuash se ka raste të tilla që burri ka ja diun 2-3 raste, por shumë që unë kam thënë për veten time që për mua divorcou 2-3 raste. Ja ka shart jëmën, ja ka bërë cop. Ti hodhi nja 10 kokra ilaçe gjumi që ti vdiste jo më gjumë. E po ta shit më vras është në nën mua. Mi, po dakor. Në nëncoje do thoshti. Dakor, a zë skuptoj, zë burin që sështë duna, duna personale. Por, a i bur, nuk ka shkollën dhe edukimin që këti, se këtu prande po vinë, se vjen dhe reagon me dhunë, po të ketë sistemi dhe po të ketë edukimi, po të filloj gjithë mënyra edukimi, po të filloj gjithë mënyra se si ai ka jetuar. Mirë, tani të flasim me fakte, mos flasim me raste empirike që jam thënë. Vjet për herë të parë instati me përkrahjen e Pnutit bëri një studim mbarkombëtar të thellë për dhunën në familje, u intervistuan 2200. Dhe sigurisht që Shqipëri nxorën 2200. Jo. Rrisin projektet e tyre ata, por të nxjerr sa më shumë gra dhunohen në Shqipëri edhe vjo para. Instati është shteti, Monika, instati është shteti. Nuk e bën organizatat e shqiptare. Rezultati është shumë dramatik. 36% e grave të intervistuara, do me thënë një në, më shumë se një në tre gra, thanë që kanë përjetuar një formë të dhunës ndaj tyre, duke filluar nga përdhunimi, dhuna fizike, dhuna psikologjike, dhuna ekonomike. Dhe përgjithsisht edhe në botë, raporti i dhunës në familje është 80% e viktimave, një raport i Kombeve të Bashkuara që doli përpara 3 muajsh, 80% e viktimave janë gra dhe 20% e viktimave janë burra. Në një shifër të përafër, botror ky. Botror, por në një shifër të përafër doli dhe raporti i Shqipërisë, ishte 85 me 15%. Domethënë kjo nuk është për të thënë që nuk ekziston dhuna 85%. Dhuna në familje, Monika, më vjen keq se ti edhe punon në teren, dhuna në familje dhe dhuna ndaj grave është një problem ekstrem i shoqërisë shqiptare. Gratë, unë e kam thënë dhe herë tjetër, gratë në Shqipëri vriten si pula. E the ti shëmbullin e kemi dëgjuar. Do me thënë, ka një numër caktuar njerëzish, qofte dhe sikur t'jenë 1%, që zgjedhjen që gjenë në qofse ju prishet qefi nga gruaja, motra, vajza, është që t'i vrasin. Kjo është absolutisht e papranueshme. Si që është absolutisht e papranueshme, reflektim mentalitetit që vinte. Jo, kjo është, kjo është reflektim i pikërisht asaj që thamë në fillim, që e theksoj Fioralba, që gratë shifen si qytetare të dorës së dytë në Shqipëri dhe nuk shifen si qenie autonome që në mënyrë të pavarur hynë në raport me burrat. Shifen si funksioni burrave. Ktu fillon e keqja, ky lloj mentaliteti reflektohet në gjithë kjo ka reflektohet dhe në mënyra edhe mënyra se si vetë gratë e shohin rolin e tyre. Jo, kam luftuar unë për këtë gjë, nuk ka qenë thjesht. Ore, unë kam pasur jo, ore, po gjithë ka dhe shumë. Dhe kam pasur shifen si të dorës së dytë dhe kam pasur. Të varet se çfarë kërkon burri ndaj vetes, edhe gruaja sa do të flasim me raste personale, të jesh grua në Shqipëri, të jesh grua në Shqipëri është një ndërmarrje e vështirë, sepse edhe të jesh burr në Shqipëri, po prapë është një ndërmarrje shumë e vështirë, po është më e vështirë të jesh grua. Kur je grua, pritshmëritë në një vend si Shqipëria, që është një vend patriarkal, si edhe shumë vende të tjera të botës, si e gjithë bota. Si gjithë kjo pjesë e Ballkanit, se duket sikur. Po nuk është justifikim më blendi. Dakor. Këtë bisedë që bëjmë ne sot, nuk kemi grekët shumë ndryshe, italianët e jugut shumë ndryshe. Këtë bisedë që bëjmë ne sot, burrat grek para grave. E bëjnë gra dhe vajza në gjithë botën. Lufta për të arritur barazinë gjinore është një përpjekje e vazhdueshme e demokracisë. Ne jemi mbrapa dhe veçanërisht e thash kemi disa gjëra për të cilët duhet gëzohemi, për të cilat folam përpara. Lufta kundër dhunës ndaj grave është një gjë për cilën si shoqëri duhet na vit gjithë vetë. Dhe
është faji burrave që i pengojnë apo janë gratë të mësuar në nivel të caktuar? Janë gratë, nuk është problem burrave dhe i grave. Është një problem strukturor, e thash. Buron nga një mentalitet patriarkal. Që pranojnë dhe gratë vetë, një pjesë madhe dhe të grave. Është shumë i gjërë, pa diskutim që gratë luajnë rol, janë pjesë e strukturës. Nisë që me shkollën, që me mënyrën si edukohen njerëzit në shkollë, çfarë modelesh marrin vajzat edhe djemt në shkollë, çfarë mundësit që i përmendi Monika, çfarë mundësish kanë gratë për zhvillim, pa diskutim që pavarësia ekonomike të jep zgjidhja, do me thënë, kur ke pavarësi ekonomike, ke më shumë të mundësi ta përballosh një situatë. Jem autonome në vendimarrje, po. Mund të dalësh nga një martesë e dhunshme. Dua të them dhe një gjë që ka disa përpjekje shumë të mira të viteve të fundit. Organizatet jo qeveritare kanë vite që punojnë për këtë gjë, por ka një përpjekje shumë të mirë dhe nga ana e strukturave qeveritare për të adresuar këtë problem. Janë krijuar, siç e thash, janë kaluar disa ligje të mira, janë përgatitur disa strategji të mira. Tani jemi në pikën që ndërkohë që organizatat jo qeveritare vazhdojnë punën e tyre, qeveritarët duhet bëjnë atë tjetrën që ti vën parat aty ku vën fjalët. Do me thënë, kemi nevoj që shteti vërtet të investoj në mënyrë të rëndësishme në parandalimin e dhunës ndaj grave dhe në shërbimet ndaj tyre. Se unë po ju them një gjë, për shembull, kemi problemet mdhaja me strehimoret për viktimat e dhunës. Ka shumë pak të tila. Ka që shumë dhunë, sa thot i risi, ku të i bjetë të bësh qytet. Shumë pak, ka dhe ka probleme shumë të mdhaja. Ka vite që ka 3 vjet që po përpiqet që po përpiqet janë të dhunuara me 1-3 që po përpiqet që të po përpiqet që të ndërtohen struktura, por jemi vonë. Do me thënë, ato plane që janë duhet realizuar sa më shpejt. Si nga qeverit lokale ashtu edhe nga qeveria qendrore. Po. Dhuna. Unë nuk ndaj e kam vështirë që të, domethënë, të pranoj këto shifra, sepse jam shumë skeptike për shifrat. Në Shqipëri prej kohësh nuk ka një strukturim edhe monitorim të problemit të dhunës së familje, që të kesh shifra qoftë pavarësisht sakta, po kjo nuk do thotë që nuk e njoh fenomenin dhe nuk e pranoj. Përkundrazi, raport me dhunën familje. Për ato tre statit, po. Unë nuk e përgjithësi. Unë për tre statit, po nuk ka burra që kanë ikë në migracion gjithë. Atë e di që me 6 veta që jemi ne këtu. Kanë ikë gjithë burrat, janë gjithë në migracion, bile janë martuar dhe pas ka problem me dhunën. Nga dy gra, kanë një andej një këtej. Unë ato shifra do me thëmë nuk i besoj. E duke dhumë psikologjike është edhe ajo? Kjo është një problema që madhë. Apo dhumë psikologjike, në falë kanë dhe deputetet në parlament dhumë psikologjike, për normalë duke ty. Po, shpjese dhumë. Po, pra dhumë është edhe, apo, janë dhe dhumë. Veç saj, që të tjere të rekonë me të dhumë. Baza gjinore, parasujem se je grua. Po, unë duha ty në parlament, duke pas më lësh mua ty. Dhunë është ajo. Kjo është mbi baza gjinore tash iko. Po, jo, tash do flasim, do bëjmë do mbani fjalim apo do bëjmë bisedë. Mbi baza gjinore, nëse ti thua që 1/3 gra dhunohet në Shqipëri, atëherë unë quaj që dhunë hyn edhe këtu. Monika, të flasim për probleme që na interesojnë ne si gra. Nuk është probleme që na interesojnë ne si gra. Nuk ikem mbi baza gjinore. Ajo është kur diskriminohesh. Nëse kontratën doja vetëm diçka, kam shumë të drejtë. Që ti thua në këtë kur unë diskriminohen si grua, por unë duhet të ndë një gjënë. Në që se grua ja ka dëshirë vetë të diskriminohet, nuk ja kam fajnë unë. Asi shëqëri, asi shtetë dhe asi gjithë tjetër. Pra ndaj pjëta ashtë. Se përse, nuk i rrimë është gabim të thua që do grua ja vetë të diskriminohet. Qfarë të bëja jo? A e pranon së mentalitet, nuk është se do. Monika, më falë, sepse unë kam se kam një punë, kurse ajo tjetra nuk ka asë një punë, edhe s'ka se të shkojë. Të vdesi është një mendje shumë të lehtë thua se ti të rrefurit dhe të kokitën e re. Se kjo këtë grua ne kemi raste që vin aty, rrin në qendër në Strehës, rrin 6 muaj dhe pastaj shkojnë prapë ke burri që i ka prerë me si do të thotë që deri këtu pra këto gjë nuk ka. Kjo nuk është një natë e ojrit. Do të thotë nuk është edhe kjo është të mërshme. Ku më duket kjo katastrofa më e madhe e një vendi. Ai e ka thërrur kjo këtu deri këtu dhe mbas 6 muaj ajo shkon prapë atje. Nuk ka asnjë alternativë. Monika, më ndonë mirë në atë gratë. Edhe ti nuk mund të thua që ai gruaje divorcoje, divorcoje burrin. Po pra, ti në stresën tënde shoqërore, me mundësitë ekonomike dhe shoqërore që kanë njerëzit e shtresës tënde, dhe ne të gjitha këtu njohim raste konkrete të dhunës në familje. Ne këtu, tash ti,
zbrite këtë problem tek ato gratë në dibër që s'kan asnjë mundësi të dalin nga dhuna e familjes dhe nuk të duket ty që ka një apo të mundë gratë e dibrës, apo të mundë gratë e dibrës nxirri komplet anash tjetër se gratë e dibrës bëjnë ligjin nëpër shtëpi. Dhe nuk guxon që nga hyrja në shtëpi, hyri burrin në shtëpi, guxon burri të bëj sës në dibër sepse është çdo gjë në funksion të gruas atje. Ama jashtë derës së shtëpisë, këtu për mua kjo është problemi madh për gruan që jashtë mureve të shtëpisë gruaja nuk del dot pa lejen e vjerrës së tij. Gatua kanë lakan e kurrën Monika se ti ja. Gatua in line me kurrën se ti ja. Si buri bura në dibër, deklaroi që gruaja në Shqipëri ka pasur rol dominues në familje brenda familjes. Gruaja në shtëpi për apo kujdesen apo kujdesen për shimet e fëmijëve. Gruaja në krevati. Gruaja në shtëpi, më fal Monika, Monika grat në dibër, gatuaj e kurosin line, mësoj Në një fizore të ri ai vetë apo të bëjnë të gjitha nga drita të na doli tani si burra të do kanë të gjitha në dibër dhe gratë i kanë sezonja. Gruaja në dibër. Kjo është vërtet ligjit. Unë do të çoj ti do të çfarë bëj Monika? Po bën ligjin për familjen e saj. Po çfarë bëj Monika? Ka ajo të drejtën të bëjë ligjin për familjen e saj. Moj, për çfarë të drejtë? Ka ajo të drejtën të vendosi kur blehet shtëpia? Po, kur cili fëmijë në shkollë? Mirë se dhe vendos edhe projektin si do jetë gruaja, se thotë dua këtu lavamani që ti laj enët më kokën. Po natyrisht ajo është dua lavatrice, ti ka këtu lavatrice. Atë gruaja ndoshta vendos se çfarë makinë lart do të bëni. E pyeti shërbëtorin ku të ta vë lavamanin që të lash më shumë më mirë do laj burri enët. Monika, Monika, në qoftë se është çuaj të futkon. Po pse nuk ka burra që mos laj? Po pse vjen burri me fustan? Kush na ka fusin i paratë modë këtu? Kush na ka meqenëse kemi barabartë? Monika, po lopa na ka pjesë që na me fustan edhe të bësh filat mode, kurse kemi të barabartë. Në qoftë se jo. Jo, në qoftë se Zoti i ka ndërtuar burrin edhe gruan. Janë dy njerëz që prodhojnë familjen. Po s'ka të rrëm dia se do lashë në ti nuk. Nëse ti do të ishin barabartë, martohu një grua tjetër edhe bëj një fëmijë, bëni dy gra një fëmijë. Se pse mos i lë, si lan kur enë të shtëpit? Në zbor kur na keni shuar. Kur grua ose ai nuk është burr më Delina, ai pastaj nuk është burr. Ti prandaj ta ka dhënë Zoti mundësinë që ti jesh grua, që të përkëdhelësh, që ti thuash tjetrit të dua, që ti shërbesh, ti bësh gjitha për këtë ja mohon burrave të drejtën që ti bën gjithë ato gjëra. Po ti le të gatuan nëse ti e ke vënë burrin tat me gatush, tjetër gjë, po unë për veten time nuk do ta pranoja kurrë një gjë që burri im kishte shërbëtorim. Un kam lindur mi modë për të qenë funksion burri tip dhe e bëj me lëndë të madhe. Nuk e pranoj këtë. Si, absolutisht. Po kjo është ai më i madh. Dhe bile. Monika, ti e thua këtë, ja ta them pse e thua ti këtë. Dhe thon dhe një pjesë e grave të shtresës tonë dhe të shtresës time, sepse ti ke para, më fal, jo ka shtresa që ke me të. Ti ke para që të paguash dy gra që të pastrojnë shtëpinë. Po të të bjerë ty kuriz. Të bjerë ty kuriz të ta mbash shtëpinë mbi kuriz. Mbi kuriz. Nëse ti e ke dashur jetën tënde me gra në shtëpi, unë po them, duartë mia bëhen gjak. Po, duke larë edhe sallatën, duke larë edhe rrobat, shiqyr Zotit, po para që bëj një lavatriçë e kam. Po deri në moshën 15 vjeç që kam larë rrobat me dorë, dhe nuk po ashtu është ajo pun tani. Kështu është Delira. Por ama, mos haro, gruaja që të vi ka ty të bën ka punët, mos haro, nuk kujton se mos kujtoti se do të futet ti bëj shërbimit burrit tënd, se pastaj martohe shërbëtoren me gruan edhe me burrin atje që ke dhe je në rregull. Ah, është fenomen ky në Itali. Jo, është fenomen kjo, pse? Në Itali kanë parë mision për këtë. Punët e tua e para dhe e dyta ka dhe një gjë tjetër, për sa i përket. Mua për një gjë nuk mua që s'jam unë dakord për veten time. Ka ca gjëra që Zoti të ka dhënë që ti të jesh grua dhe kur je grua, do të thotë që je grua. Se po ti je puna, vishë burrin me fustan dhe ja ku bën barabar. Bëhesh si montatorja ose lezja, si kishte. Ndërsa, përsëri Blendi, Blendi, se ti dhe ju të dy jeni njerëz që jeni të dalë dhe të shëtitur dhe brenda vendit dhe jashtë vendit. Marrëdhëniet më të mira, familjet më të harmonishme janë marrëdhëniet ku burri dhe gruaja janë partnerë. Në një familje, një herë në Holland në një seminar i hapa derën e makinës një holandeze dëshmrrafi. Se ta jemi barabartë, do të thënë çfarë. Po të gjithë kemi qenë të ftuar. Ta u fyë shumë se ta jemi të barabartë të mbap të derën. Njerëz të rëndësishëm, të mençur, në cilin burri dhe gruaja e përgatisin darkën bashkë. Është një gjendje e zakonshme. E harmonishme? Ajo fal, ajo ka të bëjë me tipin e burrit që i jepet për të gatuar dhe gaton. Jo, njerëzit janë partner në. Jo, jo. Ne do të dalim nga kena tani. Do të na vinë ata të qoftë mua burri nuk ditë më gatuar, ata të thonë që gatuan. Ka të bëjë me ngritjen e shoqërisë, ka të bëjë me edukatën që japin fëmijëve të tu. Në qoftë se fëmijëve të tu ju thua këtë që po ju thua tani, që ti ke lindur vajzë me goca ime dhe ti je djalë more djalim dhe ti do gatuash, kurse ti nuk do gatuash.
tuash. Kjo absolutisht nuk mund të bëhet kur, nuk mund të bëhet kur të bëhet. Kjo është një feminizëm që ndihmoi gruan. Nëse një kompanitë lodrave lodrat për burra, nëse jo janë ndryshuar. Nëse në një familje, nëse në një familje nuk i kapi ndaroj. Nëse në një familje ne gatuajmë të dy bashk, ju japim një model edhe djalit, edhe vajzës. Që se cili që ka dëshirë për të gatuar, kjo që thua kjo shumë e vërtet, po ka dhe një gjë tjetër, ti mund gatuash bashkë me vajzën dhe bashkëshorti bashkë me djalin rregullojnë librat në bibliotekë. Një gjë të thjeshtë, edhe kjo është një diskutim. Po unë nuk mund të them burrit, hajde ti qoro patatet, unë të skuq. Po pse pas ka gjuna? Po burri jot ka qenë gatuar. Ka shumë gjuna, ka shumë gjuna që ka qenë gatuar. Por ama nuk mund ta banoj që të burim 30 ditë me telefon dorë ke televizor. Të tregoj një histori, të tregoj një histori. Ne vjet në një dyqan kucësh për fëmi në Suedi. Edhe unë po shikoja ke kucët e erta me pjesën që kemi neve, se po shikoja një palë kucë për ti mbirë. Dhe ndërkoha i shikonte një palë kucë absolutisht me ngjyra të çelura, edhe unë i thash që jo, se këto më duket se janë më shumë për vajza. Edhe shitja më tha që absolutisht, po se pengo djalin, tani nuk kam ngjyra veç për djem dhe veç për vajza. Fëmijët edhe ti e shikon, është dhe trend, njerëz dhe burra që vishen me portokalli, me të verdha, me roza, ka hikur sindromi i pjesës absolutisht ka gjyra. Pikërisht pra, po e marr si pozitive. Pastaj më futet më te pavioni grave. Absolutisht, po them që tani nuk ka më kështu ndarjesh. Tani dhe nëpër libra dhe nëpër tekstet shkollore është hequr që Arbeni mëson me makina dhe Jonila mëson me kukull, sepse kjo është e kupton? Në gravat, po me kukull. Po s'ka problem. Ktu jeta nuk është kjo, nuk është kjo arsyeja. Po ti do të vesh një palë put portokalli edhe qesha të shtrembë. Ne këtu jeta nuk ka të kesh favorit. Ka ndryshuar këto ngjarje në botë tani, nuk kanë shumë vërtet kur unë kam qenë vogël na betare, mësoi që Mira bënte punët, ndihmonte mamin, qironte patatet, lante pjatë të tjerë dhe Miri me babin shkonte te puna, shikonte se si babi punonte me shokët e tjerë. Dhe me këtë mentalitet u zhvillua gjithë shkolla ime 8 vjeçare, u rita, vajta jashtë Shqipërisë për shkollën e lartë dhe jetova në një rezidencë universitare, ku vërë ishin dhoma vajzash, dhoma djemsh, dhe vërë re, që s'kishte asnjë lloj ndryshimi mes vajzave dhe djemve, djemt njësoj i lanin rrobat si ne, njësoj i gatuanin si ne, njësoj pastronin si ne. Dhe më vonë, dhe po flas për shqiptar, dhe po flas të mërshme, dhe në momentin që ne morëm një shi, kanë bërë kanë larë rroba, kanë gatuar, nuk kanë kohë që ndaheshin punën dhe thuaj që Ajola me Anisën do pastrojnë dhe do lajnë enët, kurse ku di unë Iliri me Erin do gatuan. Ajola do ta pranojë ti mfal që ti trihet bëj tualetë dhe burrit lante enët? Jo. Mendoj që një familje është shumë e lumtur kur detyra të gjahen. Ajo gatuante dhe burri lante e, nuk ka asgjë të keqe këtu. Është tjetër gjë kjo. Po ne nuk po flasim për modelin e shoqërisë, flasim për mentalitetin. Ne nuk po flasim për telenovela edhe burrit gatuaj. Jo, ne po flasim për ndarjen e barabartë të punëve. Mbase diçka unë nuk e bëj dot hapjen e vrimave në mur, unë nuk e bëj dot, do ta bëj partnerim, s'ka asnjë gjë të keqe, sikurse edhe ndonjëherë pjatat mund t'i laj partnerin, ndërkohë që unë jam bërë të bërë diçka tjetër. Unë s'kam lavastovile, kështu që duhen la me dorë. Shumë keq që. Kështu që mbase një ditë do kem, të shohim. Kështu që dua të them, një familje është shumë e lumtur kur detyrat ndahen dhe kur partnerët paktën ndjehen të barabartë dhe kur gjithë kjo barra nuk të bie ty. Tani, në praktik kjo gjë nuk ndodh dhe në praktik kjo situatë mbase ekziston në 5%. Ama, nuk duhet t'japim përshtypje që ajo që ekziston praktik është më e mira që të ndodhi. Po, vetëm ka një problem, ajo la brenda të njëjtës logjik, se ju nuk keni fëmijë, por kanë parasysh pjesa më e madhe kanë fëmijë. Gjithmonë kanë përshtypjen është dhe familja që i ishte. Nuk besoj se një nën i thot djalit kur ka djalë ajde të mësoj të qepësh, po ja thot një vajze. Pra duket që aty fillon. Po tani mund mos mësosh asgjë, se tani është bërë gjitha, po flasim si princip barabartë. Po, mbase i thot, sepse ne sigurisht dhe fëmijët janë produkte të njëjtës shoqërie dhe produkte të njëjtës histori. Kështu që sigurisht që i thot. Mbase, për shembull, mamaja ime, rast konkret është që në momentin që unë fillova të kisha qef që të bëja biskota, që të gatuaja, që të ndërshoja këtë gjë, më tha jo, ti do mësosh, do lexosh, do vi një ditë do i mësosh dhe këto. Pa mësu biskota. Nuk i mësova, fillova të jetoj vetëm, i mësova brenda muaj të gjitha çka kishte për të bërë, si unë dhe gjithë shokët e mi, që po 18 vjeç filluan të jetojnë vetëm. Këto janë gjëra shumë të thjeshta që mësohen shumë lehtë dhe që i heqin një barr të madhe partnerit, i cili duhet kishte 100% të këtyre gjërave. Kështu që mendoj që sidoqoftë bota dhe ajo shqiptare, dhe shqyra shqiptare, duhet shkojë drejt atij emancipimi që dhe këto gjëra të mos ndahen. Po.
Leila. Këto janë të gjitha mënyra sjellje që janë aq të ndryshme, aq ka një diversitet jashtëzakonshëm që gjen jashtë nga një familje tjetër. Për fenomenin përgjithësi, nuk po flasim. Por, për mua i ka rëndësi, për mua ka rëndësi fenomeni, fenomen që njihet, që duhet vazhdoj, domethënë trajtohet me kujdes, me prioritet. Dhe unë do të thoja që shifrave e konfirmoj përsëri që nuk besoj, unë nuk besoj që në shoqërinë që unë jetoj, ku kam rreth gjatë gjërë, edhe femror, një në tre këtë ushtrim dhune ose forma dhune. A se prekim dhune në kërkun, aty ku jetojmë, ke rrethet, ke shoqërit, ke miqësit, ke gjithë që kemi. Ky është, unë po flasë, unë do flasë me ndimin tim. Po, ka Anglinë të athe mund të athe, të athe, të athe, të athe, të athe, të athe, sepse unë kam drejtuar, një minutë, të athe mund Anglinë, të athe mund Anglinë e po flasim për Shqipërinë. Unë kam drejtuar Komisionën Shëndetësia dhe Qështje Sociale të Këshillit Europës. Kam drejtuar Komisionin e Këshillit Europës. Tonë që është të zunës. Matjen, po them në qofë se një në 47 vende. Vunohen në Angli. Janë 47. Po të duhet mund sepse vunohen Angli edhe do vunohemi dhe ne tu se vunohen Anglezet. Po ato që është e kanë identifikuar, e kanë identifikuar. Po unë kam trajtuar naive të tuash që shoqëria angleze që nga mrapa shoqërisë shqiptare të ashi e këto. Po nuk i dhe parametra atë unë se si e tonë parametra se sytë e kemi në bau, për të pari kemi sytë, nuk kemi qërra. Angrezia që anë dhune dhe këto kërë i thotë buri që më gjithë që derën. E kam pasur një rast konkret, eksperiente. Ore, desh më rau pëse java derën e taksistin tuar. Një minut, edhe në 27 vëndet antare të Këshillit Europos, ku është dhe Anglia, pjesë, ashtu si shemi dhe ne, e kemi hedhur në tavolinë edhe çështjen e dhunës, është konsideruar si problem, është bërë një fushat masive, sensibilizuese, në gjithë parlamentet, qeveritë, edhe ligjet që erdhën në ato vende që ishin në këtë lloj fryme erdhën, por kjo nuk do thot as pak në gjykimin tim, që ne e pas kemi kaq masiv dhe kaq të agravuar këtë çështjen e dhunës në të vend ku ne jetojmë. Ajsa nuk jam dakord as pak që një femër në këtë vend pas ka qenë të madh me jetu. Në këtë vend, zotëri, unë kam lindur, jam rritur, nuk e kam zgjedhur vetë. Këtë fakt, por kam zgjedhur vetë, faktin që të jetoj, se më është dhënë mundësia në shumë vende të Europës, nga më të zhvilluarat, të jetoj dhe me shumë kënaqësi dhe me një dëshirë maksimale, kam zgjedhur përfundimisht të jetoj në vendin tim, sepse ndihem mirë, me veten time, me rrethin tim familjar, shoqëror dhe gjithë sa sille sa ka rrotull kësaj. Kështu që në këtë kontekst, edhe çështja e dhunës që ju hodhët në diskutim për trajtuar sot, dhunës familje, është problem edhe për Shqipërinë, është problem aq sa dhe për Anglinë dhe për Francën. Ligjin që bëri Franca, kur ne bëm ligjin për dhunën në familje, Franca e kishte bërë para nesh, ishte një nga modelet që u referuam, dhe Franca ka sankcionin më të fort nga gjithë shtetet e tjera të Europës. Atë që dhunon, dhunusin, që në mënyrë dominante është mashkulli, e përzej nga shtëpia, e nxjerr nga shtëpia. Do me thënë ligji, policia, shteti, forca e shteti e nxjerr nga shtëpia, dhunusin. Kështu që kaloi edhe në modele e masas tilla ekstreme. Ne kemi përgatitur atë ligj që kemi fuqi. Po, është një nga ka format që e kanë gjykuar ai shtetin dhe shoqërinë për ta aplikuar. Po ta marrin vesh. Ne këtu me atë ligj që kemi fuqi, duhet tash gjithë marifeti dhe sfida e gjithë bashkë është që ta zbatojmë. Sepse faza e parë, okay, më në fund më shumë përpjekesh u realizu, por zbatimi, dhe zbatimi ka shumë palë, ka shumë aktor, nuk ka vetëm do me thëmë pushtetit qëndror, ka pushtetin lokal. Ato që i thonë zonjat që meren për ditë me këtë punë që mungojnë qëndrat komunitare, kjo është shumë e vërtet. Dhe mungojnë shumë më tepër në Tiranë, sepse bashkia Tiranës që ka në autoritet dhe në mandat saj për të ngritur këto qendra si çdo bashki tjetër, është më deficitaria që s'ka ngritur asnjë të tillë deri sot. Edhe ato që fute, edhe ato që kanë qenë dhe ato i mbyllin, sepse nuk ka aspekt çështjeve sociale po. Nuk ka orientim dhe sens social në menaxhimin dhe administrimin e fondeve. Veç pushtetit lokal, po janë të ndara pra detyra. Pushteti qendror ka me Ministrinë e Rendit, me Ministrinë e Arsimit, me Ministrinë e Shëndetësisë, me Ministrinë e Çështjeve Sociale, janë katër ministri linje që janë të përfshira në zbatimin e ligjit dhe gjithë secila ka fokusin e vet. Kurse palët e tjera, aktorët e tjerë kanë po aq autoritet dhe përgjegjësi për ta zbatuar ligjin. Dhe unë jam e bindur që duke filluar nga ajo që këtu doli, nga ajo që dhe ju thatë, që mënyra se si ne edukojmë fëmijët, pra,
duke filluar që nga edukimi që ne japim fëmijëve tanë familje, duke mos bërë diferencimin gjinor dhe në mënyrën se si ata i mësojmë, edhe për sjelljen më të zakonshme të përditshme brenda shtëpisë, kjo është themelore, sepse ai edukim që ne kërkojmë ta kemi dhe në kurrikulën e shkollës, ta kemi edhe me masat që marrim fillon kënë, fillon brenda familjes. Dhe ky lloj mentaliteti kultivohet që brenda nesh dhe brenda atyre rrethëve tona është shumë ngushta. Ka shumë rëndësi që në gjithë këtë lloj sensibilizimi që është bërë, media gjithmonë më shumë po bëhet një aktor shumë i rëndësishëm, qoftë nëpërmjet emisioneve të tilla, që e ngacmon problemin, që e shtron problemin, domethënë e hedh në debat. Po mbetet një aktor shumë i rëndësishëm dhe edukues nëpërmjet dhe emocioneve informative për edukimin. Që fillon në ekran, absolutisht po, absolutisht po, janë të gjitha elementë që ndihmojnë në ndryshimin e mentalitetit dhe në krijimin e kulturës tre. Unë fatkeqësisht besoj që shoqëria jonë është një shoqëri e dhunshme, është një shoqëri maskiliste. Unë besoj që dhuna në përgjithësi, sigurisht, në mënyrë të veçantë në raport me gruan. Besoj që gruaja në familje dhunohet dhe raste dhune ka plot, ashtu si kurse ka shumë edhe raste dhune të pa deklaruara. Ka shumë gra që dhunohet në shtëpi dhe që nuk e tregojnë, nuk e deklarojnë kur. Madje edhe në raporte, edhe në marrëdhënie me mikeshat ngushta, apo edhe me familjarë tyre, duke krijuar një aparencë krejt të gënjeshtër, krejt artificiale. Ashtu si kurse nuk mohet dhe faktin që ka raportet shëndechme në familje dhe në çift. Dhuna është sigurisht një produkt i mentalitetit vjetruar, i një mungese të theksuar arsimimi kulture, por pa dyshim, dhuna është një trashëgimi. Buri që dhunon gruan është pa diskutim një qenie njerëzore e dhunuar. Dikush që nuk është dhunuar nuk ngre kur dorën përkundrejt një njeriu tjetër, nuk e ka si mënyrë jetese. Dhuna gjeneron dhunë. Kjo tregon që shoqëria jonë është e dhunshme, në shumë raste ka ardhur prej saj dhe aktualisht po lufton për të dalë prej saj. Por probleme ka, duket që nuk është se ka dhe në i rezultat, nëse po shohim raste tjera po ndodhin për ditë, vrasje po ndodhin për dritë, ashtu sigurisht se thash ka dhe shumë dhunë të fshehura, dhunë të pa deklaruar. Bravo, spotet publicitare kthehemi për 5 minuta fundit. Jemi kthyer sërish në momentet e fundit të emisionit fokusuar tek 8 marsi, tek festa ose dita ndërkombëtare e grave se festa ka mbetur fjala në gojë. Por njëkohësisht edhe tek problematika që femrat kanë në Shqipëri, të gjashta të ftuara dhe këtushme janë në një farë mënyre, pra në mënyrë shikimi, histori suksesi. Histori suksesi në rrugën që ato kanë nisur, karrierën e tyre, dhe do doja që secila prej tyre të kishte një këshill, siç ajo e she, që mund të jepet sot në këtë ditë po quaj sensibilizimit për barazinë gjinore, për drejtat e femrave, për të gjitha ato gra që janë duke na ndjekur. Unë para. Çfarë mund të jepje një këshill? Mund të jetë edhe një gjë, vetëm sa më shkurt, mos. Unë për veten time do të dëshiroja, domethënë që që jeta e një gruaje në Shqipëri ishte sa më e lehtë dhe sa më e mundshme që ato të arrisin suksesin e tyre. Dhe jam e bindur që të gjitha ne këtu të gjashtë, asnjëra nga ne s'e ka pas të kollajshme për të arritur, si puna jonë janë dhe shumë gra të tjera që janë qoftë në politikë, qoftë në artë, qoftë në shkencë, kudo. Nuk e kam pasur të lehtë, sepse ka qenë e vështirë, por fundja fundit këtu dallon gruaja, forca e gruas, nga forca e një burri, që realizon atë që don, nëse ajo është e vendosur për të arritur atë që do. Delina? Unë do t'i thosha të gjitha grave dhe vajzave që jetojnë në situata të dhunshme ose në familje ose jashtë familjes që nuk kanë pse pranojnë, duhet t'i thonë jo dhunës, është shumë e vështirë të dalësh nga një situatë e dhunshme, po sot jetojmë në një kohë që me shumë përpjekje, me sakrifica mund të dilet dhe aty jashtë kësaj situate ka dhe njerëz që mund t'i ndihmojnë, edhe ato duhet zgjasin dorën edhe të kërkojnë ndihmë sepse tjetosh me dhunën është e papranueshme, kushdo që ju thotë të kundërtën, ju bën një dëm shumë të madh. Aty jashtë pretirisi. Mund të jap numrin e linjës, nëse sepse ky mund të ishte ndoshta mesazhi më i mirë. Unë do t'i thoja të gjitha atyre që janë të jepja dhe burrave numrin, se the vet i ka dhe burra. Absolutisht, ka edhe burra dhunuar, pra të gjitha atyre njerëzve që janë dhunuar, qoftë fizikisht apo edhe emocionalisht, që të marrin telefon në 22-33-408, sepse gjithmonë ka një njerëz aty mbrapa atij telefoni që do t'ju japë një dorë. Do t'ju japë një këshill, qoftë edhe do t'i dëgjojnë, qoftë ato duan të thonë diçka. Ne kemi një slogan në qendër që quhet mos hesht, edhe pikërisht kjo është gjëja që doja t'ju thoja. Ato nuk duhet heshtin, gjithmonë duhet ta denoncojnë dhunën e tyre, aq më shumë tani që ka dhe një ligj që i mbron këto gra. Lela.
Underoja çdo femër shqiptare kudo që ndodhet, që ajo të realizohet në të gjithë parametrat e saj, si brenda familjes, ashtu dhe në karrierë. Këshilla ime më thjesht është që gjithsecila nga ne duhet edhe në raport me vështirësitë që ka të luftoj fort dhe asnjëherë mos dorëzohet për të arritur atë që vërtet meriton brenda kësaj shoqërie. Ela. Ka shumë rëndësi që do mbeten më të njëjtë linjë, ka shumë rëndësi që të reagohet. Vërtet jemi koshient që për vajzat dhe gratë është e vështirë, sidomos në ambient të punë dhe të tjera, por kjo nuk është një arsye dhe fakti që ne konstatojmë që ka diskriminim, që ka dhunë, që edhe gratë të tjera kanë shumë probleme sikurse shumë gra mund të kenë, nuk është një arsye për ta pranuar atë dhe nuk është një arsye për ta tejkaluar dhe për të reaguar ndaj kësaj të keqe që të vjen ty. Dhe e dyta është një gjë që unë të paktën e kam mësuar, unë jam e vogël dhe mund t'ja pak këshilla, po një gjë që kam mësuar nga mamaja ime është që ka shumë rëndësi mënyra se si mamat edukojnë vajzat e tyre. Ato duhet të edukuar gjithmonë në mënyrë të barabartë me vllain më të madh apo më të vogël që kanë, dhe duhet edukohen gjithmonë që ato janë eksaktësisht barabarta dhe kanë të gjithë aftësinë tërësisht barabartë me vllain e tyre që t'ia dalin dhe që t'ecin përpara. Për dhënë një mesazh, unë do t'i referohesha ditës ndërkombëtare të gruas, 8 marsit, që është një ditë reflektimi për përpjekjet, për guximin, për kurajon e mira grave në mbar botën, siç thash prej 9 dekadash, për të ndryshuar historinë e botës e për t'i bërë pjesë në këtë histori të drejtat e tyre dhe pozicionin e tyre që ju takon me të drejtë, që nuk është favor dhe nuk i dhurohet nga askush. Mua më duket që ky ende sot është një mision i papërfunduar, është një kauz e papërmbushur. E ndoshta më shumë se në çdo vend tjetër të botës, këtu në Shqipëri. Faleminderit atëherë, nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë emision të fokusuar tek dita ndërkombëtare e grave, por njëkohësisht e problematika e femrës në Shqipëri, tek problemet që lindin për ditë dhe se si ndodhet, si është gjendja aktuale, si ka evoluar ajo me kalimin e kohës. Duke falendëruar gjashtë të ftuarët dhe ju që na keni ndjekur, ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim nesër në mbrëmje.